Shikueshmëri shumë të po, lartë. Po, është e vërtetë burra, nuk mm -hmm. diskutohet. Me Rozanën? A, Çka të lidh? A, dy kafe kemi pirë. jo, se ti, ti e di shumë mirë, ne jemi bashkë aktorë dhe kemi... Kini pos, ne? Me Rozanën... Ne mosmarrëveshje. Përveç se... Jo, me Rozanën, domethënë edhe... Mosmarrëveshje të mirë, në kuptimin e... Një, jo, jo, po edhe një natë pas Bigut, po prapë, domethënë, të nesërmen te poshtë pallatit, aty jemi Po keni pos diçka më shumë se shoqëri me, me Rozanën? A, jo, asnjëherë. Jo, asnjëherë? Jo, jo, asnjëherë. Po, Kafe qosë, ja? Unë Rozanën, jo, kafet e mia me Rozanën dy herë i kam kërkuar të më... është një... është një... Unë do më lejohet termi ta them, është një, është një zonjë që përfaqëson gruan shqiptare, gruan e fortë shqiptare që ia ka dalë vetë në jetë, ë më së miri. Është ka ngrit, ka ngrit zërin për ti e di shumë mirë, po. për çështjen e gruas shqiptare po, dhe vërtet, po. për t'i dhënë forcën që meriton dhe unë kur e kam takuar Rozanën e kam thirrë, domethënë te ato kafet që kanë qenë birra, s'kanë qenë kafe, në fakt kanë qenë birra. Dhe kemi qëndruar gjatë për një, i kam kërkuar ndihmë për një marrëdhënien time personale ku ka qenë pikërisht atëherë kur kam ardhur te emisioni yt i parë, po, po e di, e di. Që ta kam thënë. Po, e di. Që pata, Ma vonë kena mi qitë edhe video. Pata frikë atë moment, se tash mos ke sjell dikë këtu. E, ku mujtë mu po milionerën, po s'kum desht. Në çdo video. Po ti je ti ti ke ti ke shpirtin e madh, xhepat i ke të vegjël, nuk ka rëndësi. Më mjafton shpirti i madh. Nuk xhepat e mëdhenj nuk bëjnë po, shpirtin e madh. Po, kujtohet që na ka mbet para se me Big Brother kena dashur me bo një emision bashkë na ka po, mbet pikë po, me po, me një po. vojzë bashkë. Se unë s'të nuk të nuk të nuk nuk të lajmërova. Po. Domethënë i vetmi njeri që Veç kur e posh. Lajmëru, po. Top Channel dhe ajer aty. Jo, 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 unë nuk të kam. telefon pse s'kam njoftu me një llaf, s'kam po. njoftu. Kam po. njoftu vetëm Zhejin sepse i i kanë mes të emisionit. Po. Dhe e, duhet edhe nënën time, kaq. Këta dy njerëz. Sa ka pa? Po, po, po sa ka pa, sepse unë deri në 5 vjeç nuk kam ditë shqip. Kam ditë vetëm greqisht, jua kam thënë. Dhe Sa ka pa do të thotë të dua, për gjithë ato që po, po, të dua, po, të dua, të dua. Të dua. Është dhe kënga e Gëzim Çelës dhe Nertila Kokës, te brezi im, ti je ende i ri. Po, e vërtet. Unë jam pensionist, siç thoshte një banor aty Big Brother. Ka qenë një këngë, sa ka po të dua fjalë dashurie. Fjalë dashurie. Po, në qoftë se e mban mend. Po, nuk e di a të kujtohet edhe ti nëse e mban mend ajo vojza, domethënë që ka mbet peng kur Para se me bo emisionin, domethënë para se me hi n'Big Brother që kena dasht me bo emisionin. A të kujtohet emri i saj, figura, natyra. Se më tha qysh more burrë, tha kishi njeri, tha në Big Brother. Ka qenë diçka me, në qoftë se nuk gaboj, tani, më kanë thënë që kam kujtesë të mirë. Po. Kështu, kështu ka dalë. Po. Te Bigu dhe di dalloj mirë orën. Më duket se ka qenë diçka që lidhte Arbërinë me ar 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 jo Arbëria nuk e kishte ar as me i me i e ka pas me i e fillonte emri janë vete a e ftojmë sonte ajo po prit të rregullojmë ja, jam mirë po, jam mirë mirë ha po je i sigurt ja po do pasqyrë po ë Ja, ja, ngriq. A, te Abaza Electro Group. E një duartrokitje se Abaza është gjigant. Okej, mirë jam. To, dakord, do zoti, hajt. Hajt, po ngrihem këmbë. Është Ina Muriqi vjen me neve sonte. Ina, po Ina, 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 a më ngatrove, më ngatrove. Je, je, domethënë. Je, domethënë. Ina, të më falësh shumë, po. Se më ngatrove emrin. Se ky është maskara. Është maskara. Jo, jo, ky ky më ngatroi. Më ngatroi për gjë tjetër. Thashë se do më bënte ndonjë hata, ndonjë kështu banor, ndonjë gjë. Jo, mos. Mirë, ne, mos u afro shumë. Jo, jo, unë jo, jo, unë po mbaj distancë, ka thënë që... Ja, bravo, bravo. Jo, jo, edhe nuk do të shof, nuk do shof andej se thonë se si shef Ma Laerti. mirë, ma mirë. Po jo, ka, ka gjasë, domethënë, hajt se s'po foli, s'po të musi. Jo, po po Kam fole shokë, ti, kush do, që, që... Po e ka gjasë më të duk si Valbona se edhe pingjon o burr. S'kam qef me më krahasu me. Bravo! Të gjitha femrat gocat janë unike. Pa në dhe unë, veç thash pingjon, edhe mu më thonë, i ngjon Laertit, domethënë nuk, nuk bëj naj sen, apo? Jo, jo, naj sen nuk bëj ti, ti veç fol edhe... Pastaj, pastaj na merr po. historia, po e di, e di, e di. Faleminderit shumë që erdhe Ina. S'ka kurgjo, faleminderit për ftesën, kena pas moti veç emrin, s'ma dishe pse. Se, dëgjo, ky është maskara. Se ky të kallzon, ti të kallzon. Ma gjujt. Jo, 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 po më më dëgjo, më jo, më dëgjo mua, nga që është aktor komik, e kupton, nuk e di se ç'do punonte tani në këtë moment dhe thash, më mirë S'ke di çka po vjen, a? Jo, nuk e kam ditur. Nuk jam ditur se nga ky ky mund të sjellë dhe policinë të të arrestojë për shembull. Kupton? Kështu që nuk Nëse se nuk e pritëm një duartrokitje për Inën, ju lutem, domethënë Ma shumë, ma shumë. Bravo, faleminderit shumë. Ina, e ke po, me siguri ke po Big Bigun, gjithsesi. E kena pa Bigun se kena përcjell bash çdo ditë, po prajmet i kom kqyr zakonisht, fitusin e kena tonin. Tonin e kena. A e kuptova Po edhe Laerti është jo, ka orë kjo. Po, po e kuptova, tani e kuptova, tani e kuptova. Vazhdo Ina, jepi. Tash edhe na juve pak se A pse veç kjo e ka kojshi për ndryshe, a ki kojshi Gjestin a jo? Po, Më duket një të përditshme. Po. Ku në Pavlan? Në Pejë. Në Pejë. Mahalla thirret Pavlan. Po Pavlan rje, po, di, po, di. Pavlak? Në, në, Pavlan. Ah, Pavlan. Pavlan, Pavlan. Aty afër, ai po, po, ka një po. mahallë tjetër, unë afër jemi me... Pa e kon fans e Gjestit ai Laertit, drejt drejt kallza. Unë Patjetër- fans i asnjonit nuk jam, veç I- i për me vetes përkrah tënde. e kam përkrah Gjestin. Pse moj? Pse jo Rozanën? Po tash, sikur ju që i përkrani qoftë edhe na tonët. Ja. Jo, jo, ne s'jemi tanët dhe juajt, ne Po, jemi na një. jena një, po ju keni bo dallime aty, me Për shembull? Gjestin. Shumë kanë bo dallime. Kush ju? Shumica banorëve dhe... Kanë bërë gabim. edhe ti pak. Qoftë se ka dalë ky mesazh, është përcjell ky Po, Na mesazh, si publik është i e kemi gabuar. pa që nuk e keni mi- mikprit. Ne- Qysh ju presim na juve Ne- në ne reality kemi- show. A, ju na prisni Do me shumë më thonë, mirë, kjo është e Na ju vërtetë. presim ma Kjo mirë është e juve. vërtetë, Po, kjo po, është e po. Ju nuk e vërtetë. keni Po, po, ju pritë. la Ne e- Tiranës kur vim Unë Prishtinë, nuk ju po foli bëheni copë. personal për këto. Jo, jo. Na, qysh i presim këta, do me Po, thonë, ama, këta shiko, nuk na kanë aty prit që i neve thashë unë, shiko, halli është se s'na linte të flini djalin, në gjumë. Gjestin. Nuk na linte të flini në gjumë. Po tash, Nuk- nuk na a je linte. shku me bolojti? Po, Ti duhet me boloj atë. 24 orë edhe duhet me fjetë. 24 orë ai ka energji të Edhe Ina ka po ka marrë pjesë me një me një shtëpi që do Po, pak. A, vërtet. duhet me bo, po ka marrë pjesë një ma herët. E pse ti pe kritikoni me edhe ti e kon shumë e ashpër atë shtëpi. Dëshim i rrejtë dy femra. Ja ka dalë. Jo, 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 Ja prit, ja ka prit, dalë. prit, prit. Kur jemi këtë tek e Ka rrënja, dalë se ti ke desh foli mu rrej personal. in, ja Jo, ke e di, e gjithë di, e për di. fyti, a? Veç pak a ku Kë ke pe ka ajo për te kamera tash. E, të kom Nuk po. është e vërtet, nuk është e vërtet. Ke Ale qenë dhe ag- veç ke desh më rro. Unë në debate, Ke qenë agresivi? Kjo është e shtirë më re burr. agresive në debate Në kam debat, qenë. po, po, në debat. Po jo në gjëra tjera. Edhe qa keni pa, ju ato janë konë skenare bashkë me emisionin që i kemi bo. Mu mërë më si si të kerejt? Po, Se këta a- nësë ta a kam po po vetë skenar? ashtu, S'është që unë jam ashtu bash agresive, në Po. debate jam, normal se duhet me konë. Duhet Po. me konë edhe Qështu? qështo, mos i përmend që senet, mos i përmend senet, qa kanë shku, Qa që më Qa- kry? qa kanë shku s'ki Po le, nevojë. qa u po puna një me, se me Valbonën burr? Ë, nisi me një njohje, pati një pëlqim, po pati shumë luhatje humori. Ë.